Ty lartë të gjova dhe në atë kohë që zbrita unë e kështë e edhure. Kurse kjo kam shia mori që qafin e mbuloj. I thash me liri pse nuk e ndimove me të keqe, po qaj. Pse nuk e ndimove? Dëgjova u lërimat nga shpeshin të të mershme. Po se kur dole pas që kështë e ndzirë nga shtetritarja, po më banë të varu nga këmbët me kokë postë. Dhe lësoj si... Si thjetë plera shërës? Thanë që ishte e gjveshur. Ishte e gjveshur. Gjveshur komplet? Komplet ishte e gjveshur. Pati njërë që mund të jepë një ndimën e parë? Ndodhi shumë shpejt, njërëzit kishin dalë, vrapuan për titën, për ishte shumë e shpejt, shumë e papritus. Kadikatër, dritarja, dera mbyllus.